Sali, ti je i fundit në Republikën e Shqipërisë që mund të flasësh për zgjedhje të lira. Ti je kampioni i vjedhjes dhe i grushtit të shtetit të ’96-s. A e mban mend çfarë i ke bërë ti kryetarit të Partisë Socialiste në Librazhd dhe kryetarit të Partisë Socialiste në Bulqizë, në zonën që kishit shpikur për Azem Hajdarin? I masakruat! Një rrahje barbare me bandat tuaja elektorale. A e mban mend çfarë i ke bërë komisionerëve të Fierit? I keni rrahur dhe i keni nxjerrë nga qendrat e votimit me bandën që bridhte në çdo qendër votimi. Dhe po të kujtoj që ke bërë të njëjtën gjë edhe më 20 tetor të atij viti, në prezencë të deputetëve që vinin nga Italia, te qendra e votimit te shkolla industriale. Në sy të tyre, banda juaj qëlloi komisionerin e Partisë Socialiste, më fal që ia përmend emrin, quhej Viktor Binaj, një trim mbi trimat, e qëlluat në sy të tyre. U ndalua votimi, sepse ndërhyri pastaj ambasadori italian. E ç'nuk ke bërë ti, Sali, ti që burgose Fatos Nanon për politikë?! Ti e burgose Fatos Nanon për politikë. Dakord? Dhe mos fol më për zgjedhje! Ti je në të njëjtën frekuencë, në të njëjtën valë me Maduron, duke i akuzuar shqiptarët sikur janë mafia ndërkombëtare e karteleve dhe e bandave të drogës. Turp të kesh! Fjalën e ka zoti Gogu. Të përgatitet zoti Gjekmarkaj.